Çmimet e testeve për COVID-19 në laboratorët privat vlerësohet se janë transparent dhe në nivelin e konkurencës. Si pas autoritetit kosovar të konkurencës nuk ka levizje të çmimeve dhe qytetarët kanë mundësi të përzgjedhjes e laboratorëve si pas bugjetit familjar që kanë. Kryetari i AKK-s, Valon Prestreshi, njoftoi se shumica e laboratorëve janë duke kryer testet serologjike dhe vetëm dy laborator janë duke kryer testet me metodën PCR. Ai thotë se çmimet për testet serologjike janë nga 15 deri në 35 euro, ndërsa çmimi i testimeve molekulare nga 65 deri në 80 euro. Prestreshi ftoi qytetarët që të raportojnë çdo parregullsi në caktimin e çmimeve. Çmimet dhe shërbimet në këtë aspekt janë në nivel të konkurrencëshmërisë, nuk kemi probleme në aspektin e fiksimit të çmimeve të ndërmarrjeve. Ka transparencë në çmime dhe ka varietet në çmime, atë që e kërkon autoriteti dhe atë që e kërkon një ekonomi e tregut të lirë. Por për çmimet të testeve për COVID-19, të cilat po bëhen në laboratorët privat, ndryshe thonë qytetarët. Si pas tyre, çmimet janë të shtrenjta në krahasim me standartin e jetesës. Sa për buxhetin që kena në Kosovë, kështu, përni me pak çmimet e larta, edhe pse masi do të kejtë qytetarët me bok, edhe të e këshyrë kapacitetin sa e kanë qytetarët, të përni me çmimet pak nalta, edhe apet si biznes, po do këtë e ke fundit qëto qmime, si gjithë sen, si shëndëtësia, këto kejtë edhe testet e koronës i kanë marë për biznes, dhe më thonë për fitim. Për njëve është pak shtrajt, unë e këmë bo një test edhe 20 euro ka kushtu, më duke që pak është shtrajt. Për... Po, shtrajt është një 60% që ka të punon e populatës me këshyrë realitetin. Ndërko nga laboratori Vita Lab, thonë se qytetarët nuk po hezitojnë për të bërë testin për COVID-19. Si pas laborantes Havash Dredha, çmimet janë të arsyeshme. Te çmimet unë e vrej që nuk ka hezitim të qytetarëve, vazhdimisht kërkojnë ta kryjnë këtë test dhe të dinë a duhet të mbrohen, të mbrojnë familjarët e tyre apo jo. Deri tani në Kosovë, teste për COVID-19 ka kryer vetëm Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, derisa me pas janë licencuar 90 laborator privat.